Biznesi shprehet kundër amnistisë fiskale. Sekretari përgjithshëm i Shoqatës së Prodhuesve, Arben Shkodra, shpreh tash për lidhur me nismën e fundit të qeverisë, duke konsideruar ligjin amoral. Amnistia si proces është një proces amoral, që do të thotë që moraliteti që ndron tek ato që paguajnë taksa, tek ato që janë në zbatim të ligjit, dhe amoraliteti në thojza, sepse është dhe më keq se amoraliteti, që ndron tek paratë pista, tek kriminaliteti, tek ekonomia e zezë me radhë. Prodhuesit që përfaqësojnë edhe biznesin e rregullt e konsiderojnë amnistinë një mas që mbush buxhetin e shtetit, por që nxit konkurrencën e pandershme. Ne nuk do të donim që përballë një fabrike që ka 25 vite që funksionon, që ka kredi, që mund të ketë leasing për makineritë, që absolutisht ka pasur vështirësi tatimore, financiare, fiskale e me radhë, të gjendemi me një subjekt të ri nga ana tjetër e rrugës, i cili legalizon me 7% asetet e tij të çuditshme dhe mendon që mund të konkurrojë, mund të hapë një fabrikë me makineritë më të reja dhe më moderne, përballë kësaj fabrike 25 vjeçare. Për përfaqësuesit e biznesit, ekonomia jonë ka nevojë për të shëruar, duke ndihmuar edhe ata me detyrime të prapambetura, si pasojë e një biznesi të dështuar, dhe duke spastruar paratë informale që sjell ekonomia e zezë. Nëse falen gjobat, interesat, kamat vonesat, detyrimet, etj. Etj. Të këtyre grupeve të çuditshme e para çuditshme, a ka një analizë që mund të ketë edhe persona, individ, subjekte, të cilët si ja kanë dalë do të bëjnë biznes Shqipëri, pikrisht për shkak të politikës dhe politikave. Pastrimi i parave mbetet rreziku kryesor nga amnistia fiskale edhe për bizneset, të cilët mund të kenë mbi 10 vite në treg dhe janë kreditorë në banka për të zhvilluar si përmarjet e tyre.